Filove? Jebi. Qo, mëre? Qo, teri, se fillim fshatrat e Shqipëris tani, teri. Teri. Teri, qo, teri, se fillim fshatrat e Shqipëris, o teri. O teri, qo! Aj, qo, të nesë. O teri, qo! O teri. O teri. Teri, nuk qo. Hajtë, varja, po fleme teri, zonë. Një stëk, një stëk. Ta dini ju se zaj, se zaj ka kokën teri. Shmene li. Opa! Teri! Teri!